Dhe bësh gëzuar me mami? Dhe bësh gëzuar me mami? Shopping, të blejmë roba. Pa? Shiko që patë të qenjë zëmajme. Je i lumtur? Pa? Pa? Hajde. Dhe ikim të doktori? Po, dhe ikim të doktori. Ok? Ja ku është doktori. Aty të spitali. Ok? Pa? Sa erdhëm në shtëpi, edhe këtu ka qeskën Adrili të gjërave që ka blerë. Do të tregosh pak çfarë ke blerë? Adrili zgjodhi këtë. Shumë bukur. Tjetër? I mori edhe një gjë për Albën, për motrën, se tha do i bëjmë edhe një dhuratë motrës. Shumë bukur, Adriel, bravo. Mori syze, djeli, sepse kishte dalë djeli edhe tani duhen syze, ha? Po. Mori një bluze, hape bluzën ta shikojmë? Mai një bluze. Shua, sa e bukur. Po, po tjetër. Një bluze tjetër. Tregoj nga ana tjetër? Tregoj nga ana tjetër? Ja. O, shumë e bukur. Edhe një këmishë. O, shumë bukur, Adri. Po. Këtë kushta dha? Doktori. Doktori, infermierja të spitali, sepse bëre prisë de sang, analizën e gjakut, edhe nga jo që ishe shumë i fort, edhe usole shumë mirë, të dha një çokoladë. Ne, nuk e dua çokoladë. Ska gjë, e ha babi. Dhe apo është babi të të dhura? A, fejtë, që ka me një! A, po, zgjodhi dhe këllogës. Okej. Dhe pasaj e një? Dhe? Po, pasaj dhe japim të qokolatën babit. Ka gjë tjetër? Mbaroj? Po, mbaroj. Mbaroj. A, fejtë, që ka me jetë. A, me jo, ajo është tjo është fatura. Po, për ku është letra e spitalit? Është fatit në bajo dhe. A, po. Ma jetë mua të tërkot? Po, ndë të regosh. Edhe mori edhe një certifikat, një diplom nga spitali. Diplom që bëri analizën e gjakut edhe ishe shumë i guximshëm. Dhe pasaj? Po, shiko, ua, sa bukur. Jo, që doktori me vate. Po, edhe doktori i vendosi këtë të krau Adrielit, sepse i mori gjakun, edhe Adrieli u sot shumë mirë. Po? Toke, Adri, tani dhe i vëm dhuratën Albës të tavolina, që ta shikoj kur t'vin nga shkolla? Po, tu. Okej. Ti si s'te marrë. Ai ba, shpejti. Ai ba, ju shpeti. Pa sa, bet. Pa bleu Adrieli. Pa ba ta apu. Pa bleu Adrieli. I the faleminderit Adrielit. Pa bleu Adrieli. Ngri këta këtu. Ajo ngri. Ajo është për flokët, Alba. Ajo në hapa. A mi është pas tyrë për të shiku ashtu. Aba shko tu.
Was ai bukur me këmishën e re. Shumë bukur, Adri. Ash bukur, Alba? Zemrat e mija. Adrieli e shumë i bukur, shiko. Shiko sa bukur ja. Wow, bukuros, i shumë i bukur. Ili vogël. La, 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 la. Përshëndetje të gjithve, sepse nuk ju kisha thënë përshëndetje që në klipin e parë, shpresoj të jeni mirë. Nëse më ndiqni në Instagram e dini që fëmijët kanë qenë smur këto javë dhe dita që dola me Adrielin ishte sepse Albën e kishim çuar në shkollë dhe Adrieli kishte një takim të doktorit në spital. Ka një muaj smur me hund, me temperatur, me koll, shumë i lodhur, nuk ka pasur shumë orex, tani ka ardhur dhe i kishin dalë edhe gjëndra, kështu quhet në shqip, në qafë. Dhe qëlloj që javën që Adrieli ka qenë smur, doktoresha jonë e familjes ishte pushim dhe doja t'i merja një takim të OROL-ja, që është doktori për veshët, por këtu për të marrë një takim të një specialist, qoftë dentist, doktori veshëve, OROL-ja domethënë, ginekolog, çfarë do lloj doktori të jetë, takimet janë shumë larg. U përpoqja të merra disa herë në disa vende të ndryshme për të lënë një takim për Adrielin. Ka qenë fund shkurtit, edhe takimi më i afërt ishte në Qershor. Për fat të mirë ishte liruar vendi edhe patëm takim. Pa Adrielin, më tha që duhet t'i japja antibiotik për infeksionin në vesh, edhe që këto gjendra që i kanë dalë do shohim pas disa javësh në qoftë kanë ikur. Kaluan 2 javë, Adrieli mbaroi antibiotikun, patëm takimin në spital, që ishte klipi që pat që dola pak më herët me Adrielin, pim një çokoladë të ngrohtë bashk, bëm pak shopping dhe pastaj vetëm në spital. Dhe aty më tha që veshët i ka akoma pak të skuqura, por nuk është infeksion, që nuk duhet antibiotik domethënë për këtë gjë. Dhe fakti që kishte akoma gjëndrat që i dukeshin shumë, më tha për siguri do i bëjmë një analizë gjaku edhe ekografi në qafë për të parë se çfarë po ndodh. Kaluan ditët, mora doktoreshën e familjes në telefon dhe e pyeta për analizat e gjakut edhe doli që Adrieli ka një virus që është ngjitës edhe zgjat disa javë, 4 deri në 6 javë, po mund të zgjasë edhe pak më shumë. Adrieli ka 5 javë smur. Tani është më mirë, po ka qenë më keq. Edhe më tha që nuk e çfarë bën, thjesht vazhdosh me pastrimin e hundëve siç kanë bërë deri tani, në qoftë se ka temperaturë perdolam dhe do kaloj vetë, domethënë. Kështu që nga kjo anë isha e qetë dhe ekografia që i kishim bërë në qafë ka shumë gjëndra të vogla dhe të mdhaja, po kjo është nga e që është smur edhe e jep ky virusi. Unë nuk e di si quhet në shqip. Përsa ko janë duke u ulur, sepse Adrieli po i ulen, ka pas një periudhë që i dukeshin shumë, edhe kur rinte drejt i dukeshin shumë dhe kur ngrite kokën ndilte shumë, por po i ulen. Tha përsa ko po i ulen e nuk po i fryen më kështu, është okay, është duke i kaluar, kështu që jemi më të qetë nga kjo anë. Po kanë qenë 5 javë shumë stresuese sepse normale, fëmijët smur, ka qenë dhe Alba dhe Adrieli, jo infekcion në vesh, temperatura, të vjella, nuk ishin ma uri, ishin të lodhur. Gjitha këto për fëmijët është shumë e lodhshme dhe të vjen keq kur i shikon ashtu, sidomos që të dy në të njëjtën kohë, të dy kanë nevojë për mamin. Kështu që dhe unë kam qenë shumë e lodhur këtë javë edhe shumë e stresuar sepse për gjën më të vogël tani nga ajo që nuk e dinim çfarë kishte Adrieli, e qoja në urgjens, e kam qoja në disa doktor të ndryshëm, dhe isa më në fund pata takimin tek doktori veshve, që më dhe antibiotik, sepse antibiotikin nuk e japin ka që thjesht,
Kështu që në film thoshin, "Oh, jo, s'ka gjë, do i kaloj, do i kaloj, do i kaloj." Dhe si përfundim, po kishin nevojë të dy për antibiotik, Adril antibiotik me, në shurup për të pirë sepse kishte edhe temperaturë, ndërsa Alba me pika në vesh. Tani po ndjen pak më mirë, u jap edhe vitamina për të t'i dhën pak forcë imunitetit tyre. Dhe prandaj nuk ka pas video javën e kaluar, ju a kisha thënë këtë në Instagram, po ndoshta nuk më ndjekni të gjithë aty. Edhe prandaj po e them dhe këtu që prandaj nuk kishte video. Dhe me këtë rast do të falenderoj gocat që më shkruajtën në Instagram në privat, qoftë për më thënë të shkuara, shërim të shpejt, edhe gjithashtu që më shkruajtën, kanë dalë analizat e djalit, si ndihet, e kështu, që janë interesuar më shumë, shumë faleminderit, jeni shumë të mira. Dhe duke folur me shumë nga ju, e di që ka dhe prej jush që i kanë fëmijë të smur, edhe ju uroj shërim sa më të shpejt dhe shumë kurajo. Ju dua. Ka që da toja për këtë temë, tani vazhdojmë me vlogun për sëri. Atëhere, sot jam pashkët, gëzuar pashkët të gjithve dhe lepuri ka kaluar të bacja jam, ka vendosur ca çokolata, vez me çokolatë dhe tani do vinë fëmijët ti gjejnë gjitha këto, ua sa shumë, sa shumë. Bonjour Alba! Bonjour Adriel! Bonjour! Do gjen çfarë ka sjell lepuri? Ja, nuk ishte gjë? Hajde Alba. Prit Adriel, hajde të bëjmë. Ku i ka sjell lepuri? Ku janë? Të dy. Ai jeta. Ai jeta ashtu. Jeta. Usa pasca. Pa. Ia cu ian. Dei pe că sunt șpeta zemer. Hici suze. Nu șicon. Nu șicon mai suze ta adri. Ua sa sun. Ce sa ca hetu? Eskia. Mie babi. Care ăsta e? Ia pasca. Ăsta e Albert. Është Albës? Po. Shiko që ka këtu. Alba, shosta e madhe. Që ka atje? Shosta e madhe, Alba. Që ka vën lepuri aty? Alba? Që ka vën lepuri? Shiko sa madhe. Alba, shiko sa madhe. Lepuri! Albushi! Qështë e madhe? Gjeti qesën e madhe! Waaaaa! Yeeej! Së të zëmati! Ta majtë babi! Majtë babi! Ta majtë babi apë dhe vësha ty? Ta majtë babi! Gjej plot! Asa krea! Shko më toka plot! Ka përjot! Ajba shikon të u qa dhe ta. Këtë. Pa fund vez shikon. Ta pas ka hedhur a shumë lepuri. Ka exageruar. Po pra. Ka dhe shumë. Në lepuri, po ne dy fëmi kemi. Ka dhe shumë. Po normale, se ku shiva ti në mes rrugës. Vëtëm ky lepuri jo një vënë me strugës. Ua sa bukur. Po bie dhe shi tani. Lori. Në të kishim marrë një qeske dhe ne? Do në të lori dhe ne. O, shko që të gjithë. Shko, Lori. 2000 years later. Do kanë gjenu pa fund vez me çokoladë, sepse fëmijët nuk i hanë. Është më shumë ai nepsi se sa ti hanë. Dhe thash të provoj të bëj muffins me këto çokoladat e vogla, ti pres e ti vë brenda. Nuk e di se si do dalin, a do bien post çokoladat edhe do digjen.
Por, me qenë se i kam, ta provoj një herë, ndoshta dhe dalin të mira, nuk i diet. 2 vezë, 180 gram sheqer. Hodha pak më shumë, s'ka gjë. Ta trazojmë. Shtova 220 ml qumësh dhe trazojmë për sëri. Një do shtoj 160 gram gjalp. Dhe trazojmë për sëri. Në një enë tjetër do vendosim 380 gram mjell. Ok. Edhe një pluhur pjekës. Trazoj këtë. Tani do shtojmë këtë. Trazojmë. Ok, nuk bëhet me një dorë. Pa lë telefonin shihim pasaj. Kur i kthela, shikoni sa smooth. Ok, shumë mirë është. Nuk kam vezët me çokoladë dhe bum! U bë! Tani t'i shtoj ca çokolata këtu brenda. Ok, kaq. Këtë do i vë për sipër. Edhe të razoj. Duke të razoj, shikon që ndodhi. Kuput kyteli. Ok, u të razoj. I vendosa të kjo për muffin, ti vendos edhe pak çokoladë sipër. Janë gati për në furë, të shohim tani për i dhe në 220 gradë për 5 minuta, pastaj 180 gradë për 15 minuta. Sa e hoqa nga fura dhe më duken mirë, më duken mirë, nuk u dogjën, çka ka shkrin qik sipër, ups, u bëra pisë. Shidoren, dhe tani të pres të ftohen për të hapur një nga brenda dhe të sho, a ka shkuar çokoladat posha, për edhe pse këshu kur e shof, më duket se jo. Yay, funksionoj! Ka marrë një, dhe marrë këtë, edhe ta hapim për të parë si është nga brenda. Ok, duket kështu, duket mirë. Ta hapim. Ok, shumë mirë është. Shumë mirë. Këto që preve, ma vendosa fëmive në një pjatë, Albe si vura pak banane dhe lule shtrydhe, Adri nuk donë të lule shtrydhe, donë të vetëm banane, dhe ham tani. E këti, mama? Kam Albushin këtu që po më ndimo për të bërë darkën. Po, Alba, shumë zemër. Albushi, po ndimon mami? Pa? Do bësh darkën? Pa! Darka për sot është kuskus me qep, karot, me bizele, me misër, me fasulet kuqe dhe me mish viçi të njom. Për shëndetje, është një ditë e re, plot me shi dhe do shkoj të bëj pak shopping. Arita
në shtëpimën në fund dhe çfarë bleva, kam këtu brenda. Mora një parfum nga Dior, J'adore. Dhe e di që gustot nuk janë njësoj për të gjithë, por se di më pëlqeu. Mora të voglin që është 30 ml, sepse dua ta përdor këtë muaj dhe pasaj në ver ta ndryshoj për diçka më me aromë lulesh, më të freskët. Por kjo më pëlqeu era atje, nuk e di këtu në shtëpi. Shërë gogja e fort, po ma më pëlqen. Kështu që mora një parfum ndryshe, sepse ai që kisha mbaroj. Kisha përdoru këtë nga Burberry, që është Goddess, edhe era e kësaj më pëlqen të shumë, sepse ka shumë erën e vaniljes, edhe unë kam shumë qef parfumet që kanë erën e vaniljes. E këmë pëlqen të shumë. Por mbaroj dhe thash, do marrë një parfum tjetër, dhe se di, këmë pëlqeu. Të shohim. Të shohim me kohën, se në një herë më pëlqen era në fillim dhe pasaj them dhe mora këto dyja, një fondatin edhe një concealer për sytë, sepse nuk kisha më. Dhe vajtat e dyqani fola me një shitse çfarë më këshillonte si fondatin dhe më tha që kam lëkurën e mirë dhe që nuk kishte nevojë për full coverage, do më thonë diçka më të letë në fytyrë. Kështu që më këshillë këtë të Estee Lauder dhe është Skin Tint Serum, ka dhe është me serum brënda dhe ta kështu që zgjatë, nuk të lë shënja, gjëra. Dhe numri i fondatin nësë që më dha është 1 në 2 e kry, nga që jam shumë e bardhë. Më tha, prit të shofim fytyrën, je goxha e bardhë. Edhe për këtë concealerin, është numri 1C. Unë nuk kam vënë fondatin në fytyrë, thjesht buskuq. S'kam asnjë gjë në fytyrë, kështu që të heq edhe këtë. Dhe tani provoj fondatinën, si do më rri në fytyrë. Unë kam një problem, kur blej fondatin vetë, gjithmonë e marë ngjyrën më të zënë se që jam, se nuk mendoj se jam aq e bardhë, por me sa duket jam aq e bardhë. Dhe kështu që këtë herë mendoj se do jetë e saktë. Të provoj. Kaq, mendoj se mjafton. Nuk e vendosa fondatinën edhe është fix në gjyra ime. Prove dhe concealerin tani. Ok, edhe concealer jo shumë mirë. Po ju e tregoj në një vend ku ka më shumë dritë, por është goxha naturale dhe është ngjyra ime. Kaq mora, thjesht këto tre gjëra dhe pas e u ktheva në shtëpi, por edhe këto tre gjëra, parfumi kushtoi 85 euro e 90 cent, ndërsa fondatina dhe concealeri bashkë të dyja shkuan 88 euro e 40 cent. Shpenzova 173 euro, diku aty, për 3 gjëra, brënda 1 ore.
Tani do bëjnë në një gjë të shpejt për drek, për veten time. Kam vezët këtu. Vez, pak kri, pak piper, pak kerza. Gani me pak vajolili, shtoj vezët. Shtoj këtë petën nga sipër. E ktheva, tani shtoj pak salatën. Pak majonez. Edhe, voila, bon appétit! Dërsa për darkë jam rehat, se sot nuk do gatuaj nga jo që dje kisha bërë byrek, me kos me vezë dhe kanë ngelu 6 copë, për fëmijët edhe rritin në darkë, plus që kisha bërë dhe supë me mishë që ka akoma frigorifer, kështu që ato doam për darkë byrek, dhe supa. Mirë më ngjesi nga një ditë e re, bashkë me fëmijët në makinë mbrapa dhe do shkojmë të bëjmë pazarin. Hi Deni. Mos i shihni karrocat e vogla. Ecni andi. Nuk hapen ato, janë të mbyllura me çelë. Sa erdhëm nga pazari dhe do ju tregoj se çfarë kemi bler atje. Mora speca, pana light, djath krem për të lyer bukën, biskota, nga këto bukët e vogla që bëhen në furrë, janë shumë të mira. Oriz, mora këtë që është shurup hurmash. Nuk e kam provuar asnjëherë, edhe thash ta provonim. Salam salam gjeldeti gjalp prap një pana light sa që që gjeldeti lule shtryve salator kastravec qa ke? Dikur e bëje me Adrielin da një bën doja ta bëje me fëmijet por sa ti vë gjitha ushimet atje të tregoj shumë shumë ko. Kështu që më mirë... Tort! Ricota? Tort! A e ti! Herën tjetër dhe e bëjë me fëmijët. E qënë se... Në qoto e rigi. Letrat lagura. Prap salam, po këtë është pule. Qesk me perime të ngrira. Kjo është me... bishtaja, jeshil... lakër Brukseli, bizele, brokoli. Kungull të njom, makarona, cottage cheese, që në gjanë shumë me gjizën më ndoj, më përqen shumë kjo. Sanduiqet të vegjel, salat, presh, rush, djath, guda, mozzarella, snacks për kirën. Po zemër? Në të reja përsh, ato? Këtë do? Si Alba. Po, Alba mori këshu, sticks me qokolate dhe adhe i pasaj donë të një, këshu që e moj dhe një rajin. Urdhëra! Masi! Parmigiano Reggiano, djath të bardh. Kjo është java e dy që e bëm bazajnë të Aldi, se më shumë shkoj të Lidli dhe pasaj ku më duhet në një shkoj të Turku ose të Intermarché që është që kam afër shtëpis. Por, si që pëthoja, të Aldi kishin djath të bardh, nuk e dhjen që kishin. Se unë zakonisht kur duha djath të bardh, shkoj të dyqanin Turk që duhet marrë, po këtë herë kishte. Vez, spinach të ngrirë. Sepse spinaqin kër e marrë këshu të freskët, prishet shumë shpejt. Duhet ta bëj brënda ditës ose ditën tjetër, se pasaj fillon nuk bëti mirë, këshu që tani e marrë të ngrirë. Kjo është tjesht spinaqin ngrirë, pa krem, pa asgjë, dhe është më mirë se më zgjatë për një komë të gjatë. Kërpudha, wraps, mollë, domate, makarona, këto i zgjodhja Adrieli, nuk e di çfarë lloj është, tagliatelle. I zgjodhja Adrieli, boronica, tërshër, dhe e fundit,
patate. Kaq ishin, tani ti vendos të gjitha në përvand. Për boronicat edhe lule shtryve, pash në TikTok që thoshin që po ti vësh në vazo qelqi, rojnë më gjatë. Edhe është e vërtet, e kam provuar edhe para dy javësh, kisha vendosur lule shtryve në vazo, edhe boronicat, dhe zgjatën dy javë, dhe më thënë, edhe shjerë nuk ishen ndryshuar, nuk ishin zbutur, perfekt. Kështu që tani do e bëj gjithmonë këtë gjë, ti vendos në vazo qelqi, i vendos të palara në vazo, dhe pasaj kur dua ti përdor, i lajmë për para, edhe voila! Fanta! Po bëni foto, po bëni video. Po bëni video. Shikoj mami. Sa? Të dua. Të dua. Pasi vendosa ushimet në përmande, tani kemi dal bashkë me fëmijët. Një gjë është mirë tani që janë arritur, është se i mbajnë vetë gjërat e tyre në përçan. Unë nuk lodhem më tani, se më përpara kur ishin më të vegjël normale. Mbante mami gjitha, tani se cili i mban gjërat e veta. Ai va, eu dau. Te fushi. Bucur? Zemer. Bucur? Pa. Ca vam si ze diani. Sa shtiel. Shtiel, është ko e mirë, por fryn shumë merë. Ama është ere ngrot, nuk është ere ftot, no? Riti ka marrë këtë pijen, Alba ka marrë një pijen me lule shtrydhe, Riti ka marrë këtë gjë për të ngrënë për vete, dhe pse unë se dje që do e merte, se ishim të kasa kur me erdi me këtë pjatën. Adrir një kakao dhe unë këtë pijen me kolagen, edhe dy cookies. Kësuar! Kësuar! Pa, është pak e ngrot, do të ftofet. A few moments later. Ka ngaluar disa orë që nga filmimi i fundit, tani jemi në shtëpi, ishim të lodhur sepse është ndryshe kur del vetëm ose çift dhe ndryshe kur ke dhe fëmijët me vete me 100 ankesa. Dhe u mundova ta zgjasja sa më shumë videon, me qënë se ju kisha pyetur në Instagram që do një video 20 minut, apo 30 minuta e sipër. Dhe shumë mica votuan për 30 minuta e sipër, kështu që unda ta zgjas sa më shumë. Dhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer vlogu kaq i gjatë, kështu që më thoni nëse të vazhdoj t'i bëj gjithmonë kaq të gjatë, apo t'i bëj pak më të shkurtra. Si e keni? Dhe kaq ishte për këto ditë. Ju falenderoj që më pat. Mos harni të bëni like dhe subscribe. Ne do shihemi në videon e radhës. Ja, atëherë kujdesem për veten dhe kalofshit mirë. Paçim.